Po të flasim sërish çfarë po ndodh në Kosovë, çfarë po ndodh në veriun e Kosovës, ku tashmë shumë prej punonjësve të policisë që i përkisnin komunitetit serb atje, kanë lënë uniformat e tyre, kush garanton në rendin dhe sigurinë në atë pjesë, dhe si është situata sot sa i përket stabilitetit në Kosovë, për këtë do të flasim në vijim me ekspertin e sigurisë Drizan Shalën. Drizan, përshëndetje. Përshëndetje për ju zonë Esmeralda për shikuesit e Euronews Albanian. Faleminderit. Çfarë po ndodh në veri aktualisht duke parë edhe këtë largim nga institucionet në mas të serbëve të Kosovës? Bazuar në situatën me të cilën tani për tani gjinë të aspekti sigurisë në Republikën e Kosovës, mund të themi për përgjithësi të plotë se çështjet në veri tani më janë çështjet faktike politike të cilat janë duke ndodhur, pra nga vendimi i anës së kryeministrit për zbatimin e targave për mos në reciprocitetit, pra tani më jemi në një situatë ku punojësit serb të policisë së Kosovës rreth 600 pjesëtarë të tyre tani më kanë dorëzuar uniformat të tyre dhe pajisjet, ndërsa në vargjën e këtyre dorëheqjeve është duke vazhduar edhe gjyqësori dhe prokuroria në pjesën veriore. Pra kemi edhe ndryshimin në aspektin e dorëheqjeve nga kryetarët e komunave të katër komunave në pjesën veriore, asambleistët, tani më një vakt dorëheqje ka filluar në Ministrinë e Administratës Publike. Pra mund të themi përgjithësi të plotë se qëllimi i Beogradit tani më është duke u arritur sepse de facto nuk ka legitimitet institucional në pjesën veriore, të cilën e ka dëshiruar Serbia ta instaloj, ta promovoj, pa në pjesën veriore nuk kemi tani më institucionet e Kosovës të kontrolluar nga ana e Kosovës, vetëm kemi pjesëtar të policisë së Kosovës të cilët janë dërguar nga pjesa tjera të Kosovës për të garantuar sadopak sigurinë për gjithë pjesëmarrësit të cilët jetojnë dhe veprojnë atë pjesë. Po sa të sigurt janë këto forca tashmë në atë pjesë të Kosovës? Gjatë muajit korrik ka pasur informacione të shumta për grupet armatosura që veprojnë në atë zonë, edhe kur institucionet atje ishin funksionale, por sot çfarë ndodh? Çështja është që tani më qeveria e ka para vetes një plan të detajuar se si duhet të veprojë dhe si duhet pria përgjithësime, sepse në pjesën veriore kemi aktivitetet të deklaruar nga ona Ministrisë Punëve të Brendshme, njerëz të cilët janë pjesë përbërës të strukturat të sigurisë e Serbisë, për një kësisht edhe strukturat të sigurisë e Rusisë, pra çështja është që në pjesën veriore ka gërshetim të aktiviteteve kriminale për mes mbështetjes shtetërore të shtetit e Serbisë dhe Rusisë, pra kemi afro 300 forca si pas informacionet të cilët janë duke vepruar në pjesën veriore të cilët dëshirojnë që në çdo minutë ta pengojnë shtrinë autoritetit tonë në atë pjesë. Çështja tjetër më kruciale mbeti tani më se si të dilet nga kjo situatë, sepse kemi faktorë ndërkombëtare që po kërkojnë vazhdimsi të bëj apel qeverisë së Kosovës se çështën e targave ta pezulloj dhe çështja mos të peshkallëzohet më tutje, sepse ka potencial të jashtëzakonshëm që me datën 21 nëntor ku hynë edhe faza dytë, që është faza e shqiptimit të etiketave apo dënimeve administrative ndaj personave të cilët kanë targa ilegale që veprojnë në Republikën e Kosovës, të shqiptohet masa e dënimit. Pra çështja është se Bashkimi Ndërkombëtar ka frikën se në momentin që zbatohet faza dytë, mund të prodhoj incidente të cilat mund të marrin për masa më të gjëra. Pra frika më e madhe është që qeveria tani më nuk do të zbrapset nga ky vendim sa për këtë targa, sepse ka deklaruar edhe vetë zotri kryeministri Kurti që nuk do të tërhiqet, sepse vetëm një herë është tërhiqur sa i përket çështjes se ishte në mes korrikut dhe një gushti ku tensionimi ka qenë në te masë, pra ka patur potencial të jashtëzakonshëm sa i përket një zakdire të cilën e ka pranuar edhe vetë presidenti serb i cili ka deklaruar që në rast se nuk do kishte më bënë tërhiqen nga ana e institucioneve të Kosovës, atëherë zakdira do kishte më qenë garantuar. Pra në këtë aspekt mund të themi se Kosova duhet të bashkërendoj veprimit. Pra, një dimi se çështet e tensionit në pjesën veriore janë këto çështje që ndërlidhen me propozimin e Franco-Gjermani që dhe ka ardhur edhe në Prishtinë, po edhe në Beograd. Siç dihet nga informacionet që ne kemi, kryeministri Kurti ka pranuar propozimin Franco-Gjerman i cili de facto në qendër e kësaj propozimi ka njohur në reciprokën e mes Kosovës dhe Serbisë, po njohur de facto dhe në këtë aspekt Serbia nuk e pranon dhe i ka konvenuar, më mirë themi ka përshtatur vendimi për targa, sepse këtë vendim teknik të targave tani më është qëndruar në një vendim politik dhe unë po shpresoj që
ka këtë tensionim, ka këtë blokadë që bëhet pjesës veriore, mos të përfundojmë në ndonjë tavolinë të Brukselit dhe propozimin franco-gjerman të tjetërsohet me ndonjë propozim eventual nga pala serbe dhe këtë do të humbet themi ai bazamenti kryesor që është njëjë reciprokë në mes Serbisë dhe Kosovës. Çfarë fitoi Kurti nga kjo kokfortësi? Zotri, kryeministri aktual e fitoj vetëm një prishje të raporte me bashkinë ndërkombëtare. Pra, në këtë aspekt, kryeministri i Kosovës ka lënduar raporte të cilat janë krijuar për gjatë këtyre viteve të pas luftës, pra dhe këtë vite pas të ndërtimit, pra në këtë aspekt, ne kemi humbur bashkërendimin me faktorin ndërkombëtar, që është një gabim i jashtëzakonshëm, respektivisht me shtetë departamentin amerikan, sepse ku sekretari Blinken nuk jo është marrë përbas sugjerimi i tij si të shtyjnë procesin e targave, këtë do të thotë që ne kemi arritur deri në atë masë edhe partneri ynë strategjik kryesor që garanton sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës, tani më raportet janë të lënduar, prandaj edhe faktori ndërkombëtar më nuk është duke komunikuar me kryeministin Kurt nëse përket çështjes së targave, po kanë gjetur për partner të komunikimit presidentin e cila duhet të dëmëtojë dhe duhet ta bindë kryeministin aktual që të tërhiqet nga vendimi i për targa dhe kështu të ketë një koordinim dhe një subkoordinim me Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse nuk kemi luksin ne të themi si të prishim dhe të lëndohen procese më të qëndrueshme si mund të garantojmë mund të lëndohet edhe integriteti territorial i Republikës Kosovës. Pra, nga vëmendja ndërkombëtare tek Aleksandar Vučić për shkak të marrëdhënies së tij me Rusinë dhe për shkak të refuzimit të planit franco-gjerman, jemi kthyer tek vëmendja tek Albin Kurti për një vendim sa i përket targave. Unë mendoj se në këtë aspekt Aleksandar Vučić është duke përdorur kokëfërcinë e kryeministit aktual Albin Kurti, i cili do të qëndrojë stoik sa i përket vendimit të targave dhe ka arritur se në çdo mënyrë atë refuzimin që potencohet që të propozojnë franco-gjerman tani më nuk bisedohet fare në kancelari të ndryshme sa përket propozimit franco-gjerman, po bisedohet dhe janë të shqetësuar shumë zyret, shumë qeveritë e botës janë duke u shqetësuar sa përket çështjes së Kosovës se si do ta përmbyllë këtë proces, se të gjithë jemi duke pritur momentin 29 nëntorit i cili është vendimtar sa përket a do të tërhiqet kryeministri Kurti apo do të vazhdojë. Unë po shpresoj që zotri Kurti do të merë për sugjerim edhe analizat nga sektori sigurisë civile nga institucionet përkatëse që në rast se do të vazhdoj sa i përket çështjes së targave do të ketë eskalim të situatës, tani me policia e Kosovës duke punuar me orar 12 orësh, pra çdo pjesëtar i policisë së Kosovës është i detyruar që në vendet të punës të qëndrojë 12 orë sepse kështu mund bëhet monitorimi dhe mbulueshmëria më e gjerë e territorit të policisë së Kosovës. Po, ju e përmendë datën 21, por pas daljes nga takimi me Kurtin, të dy liderët e partive kryesore të opozitës, në fakt ishin të paqartë se si mund të dilet nga kjo udhkryq ku është futur Kosova sot. Dhe nëse Albin Kurti tërhiqet tashmë, edhe pse vonë nga çështja e targave, si do bëhet kthimi në institucione i serbëve, apo mund të kthehet çdo gjë sikur s'ka ndodhur asgjë kur ata tashmë kanë hedhur në tryez dhe nuk thehen pa marrë dhe asociacionin, pra kanë shtuar dhe një kërkesë tjetër, nuk ka më lidhje me vetëm me targat, duan dhe asociacionin. Unë mendoj që më nuk të kthejmë para situatës që ka ndodhur dorëheqje, pra ne mund të sanojmë disa çështje teknike procedurale, por çështja të atij realitetit politik, sigurisht që ka ndodhur para dorëheqjes, para fundimit të dorëheqjeve, nuk mund të rikthehemi sepse tani më pala serbe e ka pozicionuar vetveten në tri kërkesa eksplicite që është formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, sipas të nënshkruar sipas marrëveshjes së Brukselit të 2013-ën, kemi vendimin e gjykatës konstituese sa i përket monastirit të Decianit, kemi nikosisht kërkesa për tërheqje sa i përket vendimit për targa, pa janë tri kërkesa eksplicite të cilat Serbia tani më i ka qendruar në platformë politike sa i përket raportit me Kosovën. Pamarrësisht në aspektin procedural mund të rikthehen zyrtarë policor sepse është një afat i kohën nga momenti që dorëzojnë kërkesën për dorëheqje, ka mundësi 30 ditë që të anulojnë kërkesën për dorëheqje dhe mund të rikthehen detyrat të tyre zyrtare, po çështja është se përmes rikthimit të tyre eventual në institucione de facto po sabotohet në njërën anë Kosova dhe mund të përdosë precedent në të armën në rrasë se do të kemi vendime të cilat janë
në të mirë në Republikës e Kosovë, në të mirë në rënë dhe lizit, dhe pala kundrështare mund të konsideroj atë si sëzëm dhe tyra dhe në këtë aspekt mund të përdojnë presidentin aktual dhe mund të sabotojnë situacionin tonë në pjesën veriore. Pra çështet janë bukur shumë të komplikuara dhe pambasisht të kemi që ka patur sot kryeministri Kurti me tre liderat të opozitës nuk shot do një unifikim, një unitet sa përket zgjidhjes së kësaj çështje, sepse liderët opozitorë tani më kanë deklaruar se nuk shohin ndonjë rezultat final, nuk shohin ndonjë plan konkret sa përket doljes nga kjo situatë në kryeministri Kurti. Pra, un po mendoj dhe po shpresoj që në këtë aspekt, në këtë fazë, kryeministri Kurti me partnerët e tij, me njerëzit e tij të qeverisë duhet të analizojnë mirë se në rast se do të vazhdojë tutje aktiviteti, kemi frikën që edhe pjesëtarë të policisë së Kosovës të janë në komunat në brendësitë të Kosovës të dhajnë dorëheqje dhe kështu do të krijohet pa dashje një vakum i gjerë institucional, sepse kapacitetet e tona policore janë të limituara sa i përket çështjes së mbulueshmërisë komplet në rast se kemi edhe 6 komuna të tjera të cilat janë të kontrolluara nga komuniteti serb, që ato të japin dorëheqje çoft kryetorët e komunave, asambleistë, zyrtarë policor, administratorë dhe kështu do të bëhet jo funksional sistemi juridiko-politik i sigurisë në Republikën e Kosovës. Zoti Shala, faleminderit shumë që ishe me ne. Shëndet.